Përshëndetje shikues të Channel One, mirë se erdhët në Info Morning dhe për këtë ditë të mërkurë ku data shënon 12 mars. Do t'jemi së bashku për cilët e kjo zhvillime dhe informacionet në të fundit. Do t'kalojmë në këto momente të ndjekim parashikimin e motit dhe do t'rikthehemi sërish së bashku për vijuar me të tjera zhvillime dhe informacione. Ka qenë ky parashikimi motit për ditën e sotme, ndërsa në këtë moment do të ndalemi tek të tjera ndryshime dhe do të jenë të radhës ndryshime që kanë ndodhur në kursin e këmbimit valutor. Shohim. Kanë qënë këto dhe ndryshime që kanë ndodhur në kursin e këmbimit valutor, ndërsa në këto momente do të vijoj me disa nga zhvillimet kryesore që kanë ndodhur gjatë ditës së djeshme dhe gjatë minutave të fundit. Do të ndalemi tek terrorizmi, forcat operacionale të ndërhyrjes së shpejt në bashkëpunim me kanë marrë një aksion në fakt kundër celulave që merren me rekrutimin e besimtarve musliman me mision dërgimin e tyre për luftime në Siri. Operacioni është organizuar në 4 qytete dhe në pranga kanë rënë 8 shtetas, mes tyre edhe 2 imam të veçshpallur. Mbi ta rëndon akuza për terrorizëm. Detajet në e sjell kronika në Vim e shohim. Një aksion i ndërmarrë sot në disa qytete të Shqipërisë ka bërë të mundur ndalimin e 8 personave të dyshuar se janë implikuar në krijimin e celulave të rekrutimit të besimtarve musliman për të luftuar në grupet e opozitës në Siri. Të arrestuarit do të përballen me akuzën e terrorizmit, ndërkohë që pjesë e këtij grupi ishin të veçshpallur edhe 2 imam që nuk njiheshin zyrtarisht nga komuniteti musliman. Policia e shtetit ka publikuar edhe fotot e të arrestuarve si dhe 5 personave të tjerë, të cilët janë shpallur në kërkim ndërkombëtar. Përkatësisht arrestuarit janë Genci Sami Balla, vjeç 35, lindur dhe banues në Librazh, i veçshpallur imam i xhamisë tek Unaza e Re, i paautorizuar nga komuniteti musliman shqiptar, mendohet se ka funksionin e organizatorit. Bujar Aslan Hysa, vjeç 43, lindur në fshatin Bastar, Tiranë, banues në Mzez, i veçshpallur imam i xhamisë së Mzezit, i paautorizuar nga komuniteti musliman shqiptar, mendohet se ka funksionin e organizatorit. Edmond Shaban Balla, vjeç 25, lindur e banues në Elbasan, mendohet se ka funksionin e organizatorit. Zeqiri Sufi Meri, vjeç 34, lindur në Dibër dhe banues në Yrshek, Tiranë, mendohet se ka funksionin e organizatorit, por edhe të ketë marrë pjesë në akte terroriste. Verdi Dielli Morava, vjeç 48, lindur dhe banues në Tiranë, mendohet se ka funksionin e financuesit. Fadil Adem Muslimani Dervishi, vjeç 53, lindur dhe banues në Elbasan, mendohet se ka funksionin e ndihmësit. Astrid Hajdar Tola, vjeç 42, lindur në Dibër dhe banues në Mëzez të Tiranës, mendohet se ka funksionin e ndihmësit.
Orion Samireci, 37 vjeç, lindur në Zodian, peshkopi e banues në Tiran. Ndërkohë bë ekzekutimi masës së sigurisë arrest me burg në mungesë për 5 shtetas të cilët ndodhen jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë në Siri e Turqi. Më konkretisht, në kërkim ndërkombëtar janë këta shtetas. Gerti Isuf Pasha, 30, lindur dhe banues në Peqin, mendohet se ka funksionin e ndihmësit. Shkëlzen Farid Dumani, 39, lindur në Dibër dhe banues në Laprak të Tiranës, mendohet se ka funksionin e organizatorit dhe financuesit. Shyqyri Maliq Kaca, i datë lindjes 27-5-1966, lindur në Dragostuin të Librazhdit e banues në Mëzes të Tiranës, mendohet se ka funksionin organizatorit, financuesit, si dhe të ketë marrë pjesë në akte terroriste. Almir Gjeva Irdaci, i datë lindjes 1-8-1983, lindur e banues në Leshnic të Pogradecit. Ky shtetas ka qeni vetë shpalur imami Gjamis Leshnic, komuna Qërav të Pogradecit, me detyr imami Gjamis Leshnicës në Pogradec, i pa autorizuar nga komuniteti musliman shqiptar. Mendohet se ka funksionin organizatorit, financuesit, dhe të ketë marrë pjesë në akte terroriste. Medit Gjafer Manalari, datë lindjes 15-6-1929, lindur në Radomir, Dibër, e banues në Unaz të Re të Tiranës, mendohet se ka funksionin e financuesit si dhe të ketë marrë pjesë në akte terroriste. Arestimet janë kryer nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë të policisë dhe drejtoria e forcave të posaçme operacionale, me urdhër të prokurorisë së krimeve të rënda në qytetet e Tiranës, Elbasanit, Librazhdit dhe Pogradecit. Në kryeqytet arestimet janë kryer edhe në një xhami tek Unaz e Re. Gjatë kontrollit janë gjetur dhe armë, fishek dhe sasi eksplozivi. Mësohet se hetimi për arestimin e këtyre personave ka zgjatur 9 muaj dhe së është kryer nga shërbimi informativ shtetëror. Dyshohet se të arrestuarit predikonin nxitjen e terrorizmit, si dhe rekrutonin besimtar duke dërguar për luftë në Siri. Hetimi ka nisur kryesisht nga prokuroria e krimeve të rënda pas vrasjes së dy shqiptarëve. Më herët edhe institucionet ndërkombëtare të sigurisë kanë dhënë alarmi për struktura të veçanta të cilat merreshin kryesisht me rekrutimin e besimtarëve musliman dhe dërgimin e tyre në Siri për të luftuar në mbështetje të opozitës dhe kundër regjimit të Bashar al-Assadit. Në fakt, në lidhje me këto arestime nuk ka munguar dhe reagimi i besimtarve pas arestimit të dy imamve të veçpalur dhe 6 besimtarve musliman me akuzën e terrorizmit kanë gjallur dhe reagimin e komunitetit musliman, sipas tyre akuzat janë të pabaza dhe mashtrime të shtetit. Luftë ndaj besimtarve dhe islamit, kështu e kanë cilësuar arestimin e dy imamve në Tiranë besimtarët e xhamisë në Unazën e Re. Njëri nga besimtarët e kësaj xhamie tregon momentet kur brenda ambienteve ishin futur forcat e policisë të maskuar, që sipas tij kjo përbën një shkelje të rëndë që i bëhet fesë islame. Akuzat e ngritura sipas besimtarëve janë të babaza dhe mashtrime të shtetit. Mbasi mbarova namazin, shoh që xhamia ishte mbushur me policë me maska. Duhet të ngrihen akuza fallco, të cilat godasin islamin. Sepse njerëzit cilë të praktikojnë islamin, janë njerëzit cilët urdhërojnë për të mirë edhe ndalojnë nga keqja. Shteti e ka saju atë çfarë ka saju. Nëse duan, le të vazhdojnë me atë çfarë kanë sajuar edhe çfarë janë urdhëruar. Të reagime vinë me njëherë pas arestimit të 7 personave, mes të cilëve dhe 2 imam, të cilët akuzohen për terrorizm në rekrutimin e besimtarve musliman në luftën e Sirisë. Ka qenë ky edhe reagimi i komunitetit musliman pas arrestimit të 7 personave të cilët akuzohen për terrorizëm dhe rekrutim të besimtarëve musliman për t'i çuar më pas ata në Siri për të luftuar atje. Në fakt disa prej tyre janë akuzuar drejt për së drejti si pjesëmarrës në këto organizma, ndërsa disa të tjerë si financues të këtyre nismave të ndërmarra nga vet imamët të pashpallur, të paktën këto janë dhe informacionet e deritanishme. Do ndryshojmë krejtësisht temën e informacioneve për të ndalur në zhvillimet nga ekonomia. Kryeministri i vendit Edi Rama gjatë një vizite në dy biznese fason premtoi rishikimin e paketës fiskale me 42 pika të propozuara nga vetë ky lloj biznesi. Ndërkohë, gjatë vizitës në këto dy biznese kreu qeverisë mori edhe premtimin për krijimin e 1500 vendeve të reja të punës. Kryeministri Edi Rama gjatë një takimi me përfaqësues të biznesit Fason ka bërë me dije se projekt ligje për biznesin Fason është duke u hartuar. Sipas tij janë 42 pika që reflektojnë kërkesat e Fasonëve dhe që së shpejti do të kalojnë për miratim. Nga një fabrikë këpucësh në qytetin e Krujës, Rama së bashku me ministrin e zhvillimit ekonomik Arben Ahmeta i shprehën mbështetjen e qeverisë për bizneset ekzistuese Fasone. Kemi marrë rreth 42 sugjerime nga industria, nga gjithë ju, tani do bëjmë paketë posaçëm, siç e kemi premtuar.
sepse jemi në kushtet kur mund përfitojmë realisht jashtëzakonisht shumë si Shqipëri. Kryeministri është njohur dhe me angazhimet e reja nga dy sipërmarrës skrutan, të cilat me bizneset e reja do të hapin 1500 vende të reja pune në zonën e qarkut të Durrësit. Kryeministri në bisedë me sipërmarrësit shprehu vullnetin e qeverisë për të mbështetur të industri që sjell punësimin në shifra të konsiderueshme. Ne kemi bërë një procedurë shumë përshpejtuar për gjithë këto lejet që kanë lidhje me provimin, problemet me punësimin dhe çardo që tjetë për ju dhe për gjithë ne bëjmë në kohë rekord, po ndërkohë po përgatisim dhe një paket plot për industrinë. Tani jemi në fazën finale që t'i kthejmë në një paket të re masash për të mbështetur industrinë fason. Nga ky projekt pritet të punësojnë rreth 700 gra dhe vajza. Lidhur me këtë fakt, Rama tha se ata që bazohen te fuqia e grave shkojnë përpara, prandaj dhe qeveria jon ka më shumë gra se asnjëherë. Gjatë miratimit të paketës fiskale fund vitin e kaluar, dy partitë kryesore në mazhorancë, Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, randagur që ndryshimet në sistemin e taksimit, posaçërisht për biznesin fason, të kryeshin gjatë kësaj periudhe. Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Haxhinasto ka përuruar terminalin autobusëve ndër qytetas në Durrës. Gjatë fjalës së tij, Haxhinasto ofroi edhe një herë mbështetjen për këtë shërbim publik që sipas tij është shumë herë më i sigurt për qytetarët. Terminali autobusëve ndër qytetas në qytetin e Durrësit është vizituar nga Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Haxhinasto, ndërsa pa nga afër kushtet e transportit të shërbimit publik, Haxhinasto tha se autobusët që do të funksionojnë për transport udhëtarësh duhet të plotësojnë kushtin për vitin e prodhimit jo më i vjetër se 2000, si edhe pajisja me motor dizel Euro 5. Është një shërbim i cili është shumë i rëndësishëm për qytetarët, por në fakt ka qenë shumë larg standardit që duhet. Dhe standardi që duhet është ky që shohim sot. Standardet e sigurisë të autobusëve janë shumë më të lartë se sa mjetet e tjera transportit. Kanë dy dyer, siç e shikoni, kanë vendet e bagazhit, kanë kondicioner, kështu që qytetarët udhtojnë siç udhtojnë në çdo vend tjetër të botës, sipas standardit që nevojitet. I pyetur në lidhje me furgonët 8+1, ministri Edmond Haxhinasto ka mbajtur të njëjtin qendrim, duke theksuar se terminali në fjalë është vetëm për autobuzët, ndërsa për furgonët taksi 8+1 do të funksionojnë ashtu siç është parashikuar në ligj. Për autoveturat taksi 8+1, kemi dhënë një zgjidhje, i kemi sugjeruar që të punojnë brenda qarqeve të caktuara. Sigurisht kjo është një zgjidhje e përkohshme, sepse tregu duhet viset tek standardi. Dhe standardi është ky që po shohim sot. Duke vlerësuar terminalin e autobusëve në qytetin e Durrësit, ministri Haxhinasto premtoi se i njëjti standard do të jetë në të gjithë Shqipërinë. Do ndalemi në këto momente tek disa nga zhvillimet më të rëndësishme ndërkombëtare. Në fakt do të jemi në Ukrainë në gjendjen atje pasi Parlamenti i Krimes ka hedhur një tjetër hap drejt pavarësisë, pasi ka votuar me shumicë absolute shkëputjen nga Ukraina, duke i hapur kështu rrugë referendumit. Ish presidenti i Ukrainës Viktor Yanukovych në një konferencë përshtyp ka deklaruar sot se ushtarakët, të cilët janë betuar para flamurit, nuk do të marrin urdhra kriminale nga qeveria e Kievit. Parlamenti i Krimes ka shpallur pavarësinë nga Ukraina. Me 78 vota pro nga 100 të mundshme është miratuar pavarësia e cila pritet të ratifikohet përmes referendumit në datën 16 mars. Një punonjës i Parlamentit të Krimes tha për agjensinë e lajmeve RIA Novosti se ky dokument është shumë i rëndësishëm si për referendumin ashtu edhe për bashkimin me Rusinë. Ish presidenti i Ukrainës Viktor Yanukovych në një konferencë përshtyp nga qyteti Rostovit në Rusi, ku jeton që prej largimit nga Kievi, tha se është presidenti i ligjshëm dhe mbetet komandanti në fuqi i Ukrainës. Ish presidenti shtoi se oficerët dhe ushtarët Ukrainas, të cilët janë betuar para flamurit, nuk do të marrin urdhra kriminale nga qeveria e Kievit, e cila erdhi në fuqi me një grusht shteti. Gjatë fjalës së tij, Yanukovych dënoi vendimin e Washingtonit për të dhënë një borxh prej 1 miliard dollarësh qeverisë së re të Kievit, duke thënë se ligjet e SBA-s ndalojnë ndihma financiare për çdo qeveri e cila vjen në pushtet nëpërmjet grushtit të shtetit. Sigurisht që ish presidenti foli në lidhje me situatën në Krime, duke akuzuar pikërisht qeverinë e re ukrainase se veprimet e saj ishin shkaku i kësaj krize në rajon. Ai e përfundoi fjalën e tij duke thënë se do të rikthehej në Ukrainë sapo kushtet të ishin të përshtatshme,
Deri më sot, sekretari amerikan i shtetit John Kerry ka refuzuar bisedimet me presidentin rus Vladimir Putin derisa Moska të angazhohet mbi propozimet amerikane për krizën në Ukrainë. Kerry deklaroi më herët ministrit të jashtëm rus Sergei Lavrov se ndërhyrja ushtarake e Moskës në Krimej ka vështirësuar shumë bisedimet. Zyrtarët e lartë amerikan kanë deklaruar se ka shumë pak për të biseduar nëse vazhdojnë procedurat për mbajtjen e një referendumi në Krime. Kreu i shtetit Bujar Nishani ka mbledhur një ditë më parë Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Presidenti, pasi ka theksuar se mbledhja nuk ka lidhje me ndonjë rrezik akut, është ndalur në nevojën e hetimit të një dokumenti që do shtri efektet në vitet e ardhshme. Presidenti Nishani prezantoi edhe shtyllat kryesore për reformën në fushën e mbrojtjes. Presidenti i Republikës Bujar Nishani në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare ka prezantuar një platformë prej 8 pikash mbi të cilën sipas tij duhet të mbështetet në reforma në fushën e mbrojtjes. Nishani deklaroi se ky takim nuk është akut, por për procesin e hartimit të një dokumenti që do të shtrijë efektet në vitet e ardhshme. Siguria kombëtare është gjithçka që kontribon pozitivisht në mbrojtësinë e kombit. Ajo për cilën jemi këtu dhe për cilën ndërtohet një strategji përfshin elemente të përcaktuar qartë, siç janë mirë funksionimi i forcave të armatosura, të ruajtjes së rendit. Ju siguroj se si presidenti i Republikës dhe komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura, do të jem gjithkohës i vendosur të ushtruar me përkushtimin maksimal autoritetin që më jep kushtetuta dhe ligji në fushën e sigurisë kombëtare. Kreu i shtetit vlerësoi se reformat e mbrojtjes duhet të paraprihen dhe mbështeten me ndryshimet përkatëse ligjore. Ai shprehu bindjen se ndryshimet ligjore duhet të reflektojnë me kujdes çështjet themelore të konceptit të ri të mbrojtjes së vendit në kuadrin e mbrojtjes kolektive, në ligjet në fuqi si ligjin mbi autoritetet e komandim kontrolli strategjik, ligjin mbi strategjinë ushtarake, ligjin mbi statusin ushtarak, ligji për gradat dhe karrierën, ligji për agjencinë e inteligjencës së mbrojtjes e tjerë. Numri 1 i shtetit shqiptar kërkoi të arrihet një mbështetje më e gjerë politike dhe publike për reformat e mbrojtjes. Sipas tij, është shumë e rëndësishme që këto ndryshime ligjore të kenë mbështetjen e spektrit politik në mënyrë që reformat të zbatohen me sukses në planin afatgjatë. Kreu i shtetit vlerësoi se krahas përpjekjeve për formulimin e strategjisë së sigurisë, duhet të përgatiten edhe dy dokumente strategjik të reformës së mbrojtjes, strategjia ushtarake dhe plani afatgjatë i zhvillimit. Presidenti i Republikës kërkoi që një vëmendje veçantë kushtohet edhe zhvillimit të kapaciteteve prioritare për përmbushjen e misionit të forcave të armatosura. Me së tjerave Nishani propozon edhe rishikimin e strukturave të forcave të armatosura bazuar në konceptin e ri të mbrojtjes strategjike të vendit, të bazuar në rishikimin strategjik të mbrojtjes 2013. Presidenti vlerësoi se modernizimi të forcës duhet t'i jepet një vëmendje veçantë. Kjo pasi kompensimi i sasisë me cilësi duhet të jetë një nga parimet e strukturës së re të forcave të armatosura. Nishani deklaroi se është dakord që sistemi i arsimit, trajnimit, stërvitjes dhe vlerësimit të forcave të armatosura shqiptare kërkon një reformim të kujdesshëm. Koha e raportimit të kreut të shërbimit informativ shtetror është kthyer në qendër të debateve në Komisionin e Sigurisë Kombëtare. Deputetët e mazhorancës kanë deklaruar se në kushtet kur kreu i shish nuk mund të dëshmojë, duhet që vetë deputetët të mbledhin informacione në këto struktura. Koha e raportimit të kreut të shërbimit informativ shtetëror Visho Ajazilika është kthyer dhe njëherë në qendër të debateve në Komisionin Parlamentar të Sigurisë Kombëtare. Ka qenë deputeti i Partisë Socialiste Piro Luta, i cili ka kërkuar informacion se pse është lënë mes një seancë me kreun e shish Visho Ajazilika dhe se kur do të shkojë kreu i shish për të raportuar në Komisionin e Sigurisë Kombëtare. Kemi një afat se kur do të vazhdojmë të seancë kemi në prerë, në të fundit ne ju sugjeroj që duhet të vazhdojmë praktikën dhe veprimtarinë e komisionit për ta ushtruar të kompetencë një grup prej nesh me stafin e drejtorit të shërbimit atje të shkojnë dhe të verifikojnë problemet qoftë dhe në vend. Që të mos e lëm këtë problem stand-by, ne presim atë, ndoshta ai na pret ne, pra duhet të japim një rrugë. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i opozitës, ka qenë deputeti demokrat Flamur Noka. Sipas tij, Komisioni i Sigurisë nuk e ka lënë afat kreu të shish për të ardhur në komision. Nuk jam me afat, i tham se ishim gjithë në shkollë, që nësoj atë që duhet të suar edhe hajde. Sa kohë s'kem e afat, rase doni me qipë e i kush në të thafë që herë pasere t'i për të bëjë zhurë, me në shkepe një herë pasere, boni zhurë, po vetëm në kohë zhurë dhe të një rezër shturpit. Deputetët e mazhorancës kanë deklaruar se në kushtet kur kreu i shish nuk mund të dëshmojë, duhet që vetë deputetët me të drejtë të mbledhin informacion në këto struktura. Pas kësaj deklarate ka reaguar edhe kreu i këtij komisioni Spartak Braho, i cili ka deklaruar se askush nuk duhet të trembet nga kontrollet,
duke lënë të nënkuptohet një të mundshëm ndaj institucionit të shërbimit informativ shtetëror. Për të ngritur një grup pune verifikimi në shishtilën e problematikën. Një problem një të kjespro një kundër. Ndërko, në rendite të këti komisioni ishte ratifikimi i marveshjes së bashkëpunimit ushtarak financiar ndërmjet këshillit të ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe qeverisë Republikës së Turqisë dhe të protokollit të zbatimit të ndihmës financiare ndërmjet këshillit të ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe qeverisë Republikës së Turqisë. Gjatë një dite më parë është mbajtur po ashtu edhe seminari Update për trafikun në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Zëvendës ambasadori amerikan Henry Jardine u shpreh se Shtetet e Bashkuara të Amerikës së mbështesin qeverinë në këtë luftë, ai theksoi se duhet më shumë bashkëpunim ndër institucional. Është mbajtur seminari Optat për antitrafikimin, luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në fjalën e tij, zëvendës ambasadori amerikan Henry Jardine u shpreh se gjërat po shkojnë në drejtimin e duhur, për sa i takon bashkëpunimit tonë dhe ka shprehur gatishmërinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për mbështetjen ndaj qeverisë shqiptare në punën e saj në luftën kundër trafikut dhe krimit të organizuar, ndërkaq që zëvendës ambasadori ka kërkuar më shumë bashkëpunim ndër institucional në luftën kundër krimit, duke u shprehur se duhet bërë edhe më shumë në këtë drejtim. I pranishëm, Adnan Xholi është shprehur se gjatë muajve të fundit janë shtuar raportimet në luftën kundër trafikimit, duke theksuar se trafikimi mund të luftohet vetëm në sajtë një bashkëpunimi të ngushtë ndër institucional. Ky lloj trafikimi mund të luftohet vetëm nëpërmjet bashkëpunimit ndër institucional. Të vinë takimeve të organizuara me qëllim antitrafikimin e qenë njerëzore, duke se aktualisht ka dhënë efektet e saj. Strategjia dhe plani i veprimit kundër trafikimit është një instrument për të gjithë aktorët shtetëror dhe jo shtetëror, si edhe partnerë ndërkombëtar në një kuptim të përbashkët të situatës së trafikimit të qenieve njerëzore, sfidave që shtrihen përpara dhe përballimin e tyre, e cila parashtron bashkëpunimin dhe bashkërëndimin mes të gjithë aktorëve, rolet dhe përgjegjësitë e tyre përkatëse për të arritur në një qasje efikase dhe të harmonizuar për të siguruar si mbështetjen e nevojshme politike, ashtu edhe ato financiare për zbatimin e masave të parashikuara. Po ashtu është mbajtur dhe Komisioni për Veprimtarin Prodhuese, aty ku është diskutuar për kohën e hyrjes në fuqi të ligjit për energjinë e rinovueshme, e cila është kthyer në objekt debati në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese. Sipas Ministrit të Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri, qeveria e kaluar nuk ka bërë një plan për energjinë e rinovueshme dhe në këto kushte është e nevojshme shtyrja e tij. Shtyrja e hyrjes në fuqi të ligjit për energjinë e rinovueshme ka qenë objekti i debateve mes mazhorancës dhe opozitës në mbledhjen e sotme të Komisionit për Veprimtarinë Prodhuese. I pranishëm për një seancë dëgjimore, ministri i Energjetikës Damian Gjiknuri kërkoi shtyrjen e hyrjes në fuqi të këtij ligji për në muajin janar 2015, pasi sipas tij qeveria e kaluar nuk ka bërë një plan për energjinë e rinovueshme. Ministri i Energjetikës e argumentoi më tej këtë kërkesë me situatën energjetike në vend që sipas tij është në kaos. Ministri u ndal edhe në detaje, duke deklaruar se çdo vit kesh ka humbur nga 65 milion euro. Duke vijuar në linjën e argumentave për shtyrjen e këtij ligji, ministri i Energjetikës shprehu nevojën se ky sektor duhet të futet në shinat e ligjit. Pas kësaj kërkese të ministrit, nisën edhe debatet në komision mes mazhorancës dhe opozitës. Ka qenë ish ministri i Bujqësisë Gent Rulli, i cili deklaroi se kjo shtyrje është e tepërt, duke akuzuar mazhorancën se nuk është e vetëdijshme se për çfarë kërkon këtë shtyrje të ligjit. Projekti për energjinë e rinovueshme kishte pothuajse një vit që qëndron në tavolinat e ministrive. Ai ditët e fundit ka mbërritur për diskutime në kuvend. Energjia e rinovueshme sigurohet nga era, dielli apo mënyra të tjera alternative. Falen gjopat për mos instalim të pajisjeve fiskale nga data 1 mars deri më 31 gusht të vitit 2013. Sqarohen detajet se kush përfiton nga falja dhe kush jo. Specialistë ekonomistë vlerësojnë se kjo falje mund të ketë një kosto që shkon deri në 3 miliard lek. Falen gjobat për mos instalim të pajisjeve fiskale nga data 1 mars deri në datën 31 gusht 2013, vetëm pak ditë më parë qeveria miratoi projekt ligjin për faljen e dënimeve administrative në formën e gjobave të vëna në bazë të kontrolleve dhe verifikimeve tatimore të kryera për periudhën 1 mars deri 31 gusht 2013. Në relacionin që shoqëron projekt ligjin sqarohen detajet se kush përfiton nga falja dhe kush jo. Sipas relacionit, kur pjesë janë bërë tre ministri, ajo është zhvillimit ekonomik, tregtisë dhe sipërmarrjes së financave dhe drejtësisë. Bëhet fjalë për faljen e gjobave të vendosura si pjesë e detyrimit tatimor të vendosur nga administrata tatimore ndaj tatim paguesve, të cilat vetëm janë evidentuar dhe kontabilizuar në regjistrat tatimor në mënyrë abuzive gjatë periudhës 1 mars 31 gusht 2013.
Gjoba që falen janë ato të vendosura për mos instalim të pajisjeve fiskale apo mos lëshim të kuponit tatimor, të cilat për periudhën e mësipërme nuk janë paguar, po kështu falen gjobat e vendosura që në momentin e hyrjes në fuqi të këtij ligji janë ankimuar dhe janë në proces ankimimi administrativ apo proces gjyqësor. Relacioni shpjegon dhe kush nuk përfiton këtë falje, nuk falen masat e tatimit dhe kamat vonesave, të cilat janë evidentuara dhe kontabilizuara në regjistrat administrativ tatimor nga data 1 mars 2013 deri në datën 31 gusht 2013 sqarohet në relacion. Gjithashtu nuk falen gjobat e vendosura të cilat janë të regjistruara automatikisht nga sistemi informatik i tatimeve për shkak të shkeljeve të dispozitave të ligjit për procedurat tatimore. Ministrit akoma nuk ka një shifër se sa do të jetë kjo falje gjobash, por sipas specialistëve të ekonomisë, kjo falje mund të ketë një kosto që shkon deri në 3 miliard lekë. Do qëndrojmë sërish në zhvillimet nga ekonomia, përcaktohen procedura dhe afatet për rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar. Udhëzimi botuar në fletoren zyrtare përcakton hap pas hapi strukturat administratës tatimore të përfshira në pranimin dhe verifikimin e kërkesave për rimbursim, si dhe afatet kohore që duhet të respektojë. Ministria e Financave ka përcaktuar procedurat, formularet dhe afatet e reja kohore për rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar për bizneset. Udhëzimi botuar në fletore përcakton hap pas hapi strukturat administratës tatimore të përfshira në pranimin dhe verifikimin e kërkesave për rimbursim deri tek afatet kohore që duhet të respektojë thesari i shtetit për shlyerjen e detyrimit. Sipas udhëzimit, struktura përgjegjëse e degës së thesarit brenda ditës së nesërme të punës nga marrja e njoftimit të drejtorisë rajonale tatimore e regjistron atë sipas rastit në një regjistër të veçantë të saj ku regjistron datën e kërkesës për rimbursim të personit të tatueshëm sipas datës së protokollit të kërkesës për rimbursim në drejtorinë rajonale tatimore, si dhe të dhënat e tjera. Struktura përgjegjëse e thesaret në qendër merr masa për të siguruar likuiditetin e nevojshëm për pagesën e shumës së rimbursimit nga drejtoria rajonale tatimore brenda 30 ditësh nga data e paraqitjes së kërkesës për rimbursim, kur personi tatueshëm është eksportues, dhe brenda 60 ditësh nga data e paraqitjes së kërkesës për rimbursim për rastet e tjera të personit të tatueshëm, përcakton udhëzimi. Për të kërkuar rimbursimin e TVSH-s personit tatueshëm, pasi të ketë plotësuar rubrikën përkatëse e kërkesë për rimbursim të TVSH-s dhe formularit e deklarimit të TVSH-s të periudhës së fundit tatimore, kërkon në drejtorinë rajonale tatimore një kërkesë me shkrim me objekt kërkesë për rimbursim të TVSH-s, në cilën specifikohen të dhënat identifikuese të personit të tatueshëm bashkë me formularin përkatës. Do të ndalemi në një tematikë sociale mjaft problematike, në fakt është konsideruar shpesh edhe si plagë e shoqërisë shqiptare, siç është fenomeni i gjakmarrjes, një fenomen i cili është trashëguar nga e kaluara e largët, por që shenjat e tij vazhdojnë ende të jenë ekzistente edhe në ditët e sotme kur ekziston ligji dhe kushtetuta. Por mes kësaj plage të rënd duket se një shenjë mirë në fakt ka filluar në qytetin e Shkodrës, aty ku pas 3 vitesh gjakmarrje dy familje i kanë shtrirë njëra tjetrës dorën e bashkëpunimit dhe të pajtimit. Pas 3 vitesh hasmëri, dy familje në qytetin e Shkodrës kanë shtrirë dorën e pajtimit. Familja e Astrit Çuku dhe ajo Islam Kazmës ishin në hasmëri me njëra tjetrën prej vitit 2011, kohë kur nipi Islam Kazmës, plagosi me armëzjarri Astrit Çukun. Kanë qënë drejtuesit e shoqatës e misionarve të paqes dhe të pajtimit të gjaqeve, ato që ndërmjesua mes dy familjeve, për të shuar konflikte dhe për të shtrirë dorën e pajtimit. Me nimin e Zotit dhe të misionarve të paqes dhe të pajtimit të Shqipërisë, kemi batë mujtur nërmjetësimin e këtyre dy familjeve për problemin që kanë pasë këta. Falneroj shumë të dy familjet, i një familjet njeru me Zotit, unë i moftë e Zotit, ofrit mojë sa të njëta. Edhe gjyshja autorit të plagosjes, mes lotë është apeloj që të gjitha familjet në gjakmarje të shtrinë dorën e pajtimit. Shalom! Nuk mundëm me folë, veç kjo është e rrumë gjithë. Familjet Kazma dhe Çuku, të dyja nga qyteti i Shkodrës, ishin në hasmëri me njëra tjetrën prej 3 vitesh, pasi 29 vjeçari, Adrian Kazma kishte plagosur rënd me armëzjarri 43 vjeçarin Astrit Çuku. Për ngjarjen e rënd 29 vjeçari kishte vuajtur edhe dënimin me burg. Shpresojmë dhe urojmë që ngjarje të tilla t'i transmetojmë sa më shpesh në ekranet tona, ndërsa në këtë moment do të ndalemi në pak minuta publicitet për të rikthyer sërish së bashku dhe për të vijuar me të tjera informacione. Pas kësaj hapësire publicitare jemi rikthyer sërish së bashku në studio për të vijuar me të tjera informacione, por kësaj herë në fakt do të ndalemi në zhvillimet nga kultura, periudha
ndërmjet viteve 1930-1950 konsiderohet si epoka e artë e fotografisë, por përse u quajt epoka e artë e fotografisë, përse me zhvillimin e teknologjisë rreth viteve 70 epoka e artë e fotografisë shkoi drejt fundit. Për këtë ndiqni materialin për të kuptuar se cili ka qenë impakti i kësaj periudhe, jehone të cilit vijon për vite me radhë. Epoka e artë të fotografisë dokumentoi imazhe që ndryshuan historinë e informacionit. Pamje rënqesë të luftës së dytë botërore dhe impakti i saj në jetën ekonomike dhe njerëzore, ishin vetëm zanafilla e epokës së artë, që për herë të parë do të sillte kënd vështrime të reja të jetës sociale. Por pse u quajt epoka e artë të fotografisë? Periudha ndërmjet viteve 1930-1950 konsiderohet epoka e artë të fotografisë, lindja të cilës u bë mundur nga zhvillimi i kamerës komerciale 35 mm Leica në 1925-ën, që u dha mundësi fotografëve të bëheshin pjesë e aksionit, duke lëvizur bashkë me kamerën e tyre. Papritur ishte krijuar një stil i ri revistash dhe gazetash, që përdorën më shumë fotografinë sesa tekstin për të treguar historinë. Ushtari Tony Vaccaro është një nga fotografët më të njohur të luftës së dytë botërore dhe fillimeve të epokës së artë. Ai shkrep i pamjet të frikshme të luftës pak a shumë të ngjashme me ushtarët e pushkatuar të fotografit Kappa. Jeta pas luftës u bë një nga subjektet kryesore të fotografisë në këtë periudhë, pamjet të çifutëve që ktheheshin në shtëpitë e tyre. Impakti i depresionit të madh në Amerikë apo ndryshimet në jetën sociale ishin disa nga imazhet e shkrepura nga fotografët më të njohur të periudhës së artë: Walker Evans, Dorothy Lange dhe Gordon Parks. Nona migruese është fotografia më e njohur e Lange, që edhe pse përshkrua në detaje urinë dhe gjendjen e mjeruar të krizës në Amerikë, për herë të parë shërbente për të pasqyruar realitetin dhe si një mundësi për të përmirësuar këtë gjendje. Epoka e artë njohu imazhe nga fusha e sportit, artit dhe kulturës. Pamje nga mbrëmjet zyrtare, jeta e përditshme si dhe bota e Hollywoodit do të ndërtonin arkivat e kësaj periudhe, që do të prekte kultura të ndryshme në të gjithë botën. Me zhvillimin e teknologjisë rreth viteve 70, epoka e artë e fotografisë shkoi drejt fundit, por impakti i kësaj periudhe do të vazhdonte për vite me radhë. Propozimi i Ministrisë së Kulturës për ndryshimin e emrit të teatrit të komedisë dhe shkrirjen e Qendrës Kombëtare të Artit dhe Kulturës kanë gjatur debate mes deputetëve të Komisionit të Edukimit, por akoma më të përqarë mbi këto dy ndryshime janë shfaqur edhe vetë komuniteti artistëve. Në mbledhjen e radhës së Komisionit të Medias, Ministre e Kulturës Mirela Kumbaro propozoi ndryshimin e emrit të teatrit të komedisë si dhe shkrijen e Qendrës Kombëtare të Artit dhe Kulturës. Ky propozim gjalli debate mes deputetëve në Komisionin e Edukimit, por akoma më të përqarë mbi këto ndryshime janë shfaqur edhe vetë komuniteti i artistëve. Më bën të mendoj se kjo është një lëvizje tendencioze dhe me pasoja për kulturën. Besoj që Ministria e Kulturës po tenton të krijojë një hapësirë e cila të mos duplikojë Teatrin Kombëtar ose teatrët e tjera që janë teatrë klasik. Nuk më duket e arsyeshme që kjo teatrë kështu si çështë të ndryshoj titull ose të ndryshoj karakter. Besoj që është një nga gjërat më të mira që po bën Ministria e Kulturës së sotme, sepse degradimi i qendrës dhe ish drejtori i kësaj qendre në mënyrën se si e bën qendrën të funksiononte me borxhet që e la dhe me gjithë mënyrën se si e korruptoi identitetin e kësaj qendre, tregoi që ky institucion paralel me drejtorinë e projekteve të Ministrisë të Kulturës nuk ka asnjë arsye për të ekzistuar. Ndryshimet e propozuara nga Ministria e Kulturës në Ligjin për Artin dhe Kulturën synojnë të shkrinë Qendrën Kombëtare të Artit dhe Kulturës, që sipas ministres Kumbaro është një institucion abuziv që trashëgoi rreth 900 mijë euro borxh, gjithashtu synohet të ndryshojë dhe emri i teatrit të komedisë, duke shndërruar në Teatrin Eksperimental Kujtim Spa i Vogël. Filozofia jonë është të hapim dyert formave të reja të teatrit ku të rinë të gjenë hapësirat e tyre në këtë teatr. Ndaj nuk duhet të ketë kufizim vetëm te komedia, është shprehur gjatë fjalës së saj ministre Kumbaro. Në këto momente do të vijojmë të qëndrojmë sërish në zhvillimet nga kultura, do të ndjekim një material nga trashëgimia kulturore e përgatitur nga Departamenti Informacioni dhe të gjitha detajet na i sjell Kronika në vijim e shohim. Për të shpëtuar nga rënimi objektet e trashëgimisë kulturore, Ministria e Kulturës në bashkëpunim me ekspertë huaj kërkoj që jo vetëm pushteti vendor, por edhe bashkit dhe komunat, të marri kompetenca për të mbrojtur asetet kulturore. Si pas ekspertve të huaj, kërkoj që këto objekte
të kenë një studim fizibiliteti dhe shumë detaje teknike për të bindur ekspertët pse duhet të marrin përsipër rikonstruksionin e tyre. Kujtojmë që institucionet e kulturës nuk mund që janë në varësinë e Ministrisë së Kulturës nuk mund ta bëjnë këtë gjë më vete. Sado njerëz profesionistë kemi zgjedhur ne, sado fondet kemi krijuar ne, sado fondet të ngrem ne, është i gjë që duhet bërë në bashkëpunim të plotë. Të heqim dorë nga këto ejmja e jotja, qendrore, lokale, është e jona. Dhe eventualisht, idealisht, do duhet që menaxhimi këtyre burimeve kulturore të transferohet plotësisht sa më shpejt dhe mundur tek autoritetet lokale. Projekti Lubianës, i iniciuar nga Ministria e Kulturës, ka mbledhur bashkë ekspert për të diskutuar mbi objektet dhe trashëgiminë kulturore që ka nevojë për ndërhyrje emergjente. Kisha e Vlashit në Elbasan është një dëshmi për këtë fakt, e cila pasi është dhunuar nuk ka marrë ende fonde për rikonstruksion, për arsye se ky objekt nuk disponon të dhëna të mjaftueshme. Një tjetër problematik mjaft qetësuese në fakt, jo vetëm për drejtuesit e automjeteve, por edhe për kalimtarët, mbetet parkimi i makinave në vende që nuk janë të lejuar dhe mos respektimi i shenjave të qarkullimit të rrugor. Të gjitha detajet në e sjell kronika përgatitur nga Departamenti Informacionit. Në kohën kur policia rrugore ka nisur fushatën e ndëshkimit të qytetarëve me gjoba për shkelje të ndryshme të kodit rrugor, efektivët e policisë siç duket nuk kanë kaluar në rrugën Mine Peza. Me kamerën e Channel One kemi bërë një vëzhgim përpara komisariatit numër 3, ku ndodhen rreth 30 makina të bllokuara nga policia dhe të rrethuara me shirit kufizues. Edhe pse kryeqyteti vuan nga mungesa e vend parkimeve, pikërisht këtu në rrugën Mine Peza pranë rajonit numër 3, automjetet e bllokuara nga policia jo vetëm që kanë zënë ato të pakta vende për tu parkuar, por vështirësojnë edhe lëvizjen e lirë të automjeteve. Këto makina, përveç se kanë zënë parkimet publike, janë vendosur në trotuar dhe mbi vija të bardha, duke penguar kështu kalimin e lirë jo vetëm të automjeteve, por edhe të qytetarëve. Deri në gjendjen e një vendi nga policia dhe marrin në një vendimi, këto mjete do të vazhdojnë të blokojnë parkimet dhe lëvizjen e lirë të qytetarëve në këtë rrugë. Shikues të Infomorning, në këtë moment e kemi përfunduar një pjesë të hapësirës dedikuar informacionit, por sigurisht që do qëndrojmë sërish në të tjera rubrika, do tjetë radhës rubrika e kalendarit historik e cila vjen çdo ditë në ekranin e Infomorning, do të shohim në këtë moment se cilat janë ngjarjet më të rëndësishme që datojnë pikërisht në datën 12 mars edhe që i përkasin viteve të ndryshme dhe që padyshim kanë lënë gjurmë në historinë botërore për vetë rëndësinë në kohën dhe vendin kur ka ndodhur. Ndjekim këtë rubrikë dhe rikthehemi sërish së bashku në studio. Më 12 mars të vitit 1934 lirohet nga burgu Tito. Ai lindi në Kumrovec të Kroacisë në vitin 1892. Tito organizoi rezistencën kundër pushtuesit gjerman gjatë luftës së dytë botërore dhe është njohur nga të gjitha aleatët si shefi rezistencës. Pasi u bë shefi qeverisë pas shpalljes së Republikës në vitin 1945, ai prishi marrëdhëniet me Stalinin dhe në vitin 1948 u cilësua si një nga liderët e neutralizmit. E megjithatë në brendësi ai u mbështet në modelin sovjetik për të hedhur bazat e një socializmi autogjestionues. Presidenti i Republikës në vitin 1953, shef karizmatik dhe autoritar, Tito arriti të mbajë në drejtimin e tij një Jugosllavi të përbërë nga pjesë të ndryshme. Njeriu që drejtoi luftën e Beogradit ishte i pari që bëri një thirrje publike për rezistencë me armë kundër Gjermanisë në vitin 1920. Ai u bë një nga antarët e Partisë Komuniste të Jugosllavisë. Në atë periudhë ndikimi i tyre në jetën politike të vendit ishte i vogël. Në vitin 1934, ai ishte një nga antarët e zyrës politike të Komitetit Qendror të Partisë, që nga ajo periudhë mori emrin Partiak Tito. Gjatë dimrit të vitit 1942, pasi Jugosllavia ishte pushtuar në vitin 1941, në krye të forcave komuniste që ishin të parët që organizuan rezistencën në vend, Tito bëri një thirrje publike për rezistencë me armë kundër Gjermanisë. Ai u bë kryekomandant i Ushtrisë Nasionale Çlirimtare Jugosllave. Tito ishte një lider i spikatur i Këshillit Antifashiste Nacional Çlirimtar të Jugosllavisë që u mblodh në Bihak në vitin 1942 dhe në Jac në vitin 1943 dhe vendosi bazat për organizimin e vendit pas luftës duke krijuar edhe federatën. Më 4 dhjetor të vitit 1943, gjatë pushtimit gjerman të Jugosllavisë në luftën e dytë botërore,
Lideri i rezistencës Tito shpalli qeverinë provizore demokratike jugoslave. Gjatë luftës së dytë botërore, veprimtaritë e Titos u mbështetën shpesh nga forcat aleate perëndimore. Forcat ajrore ballkanike u krijuan në qershor të vitit 1944 për të kontrolluar operacionet, që ishin të detajuara kryesisht në mbrojtje të forcave të Titos. Pavarësisht lidhjeve të tij të ngushta me Stalinin, ai shpesh grindej me oficerët e shtabit britanik dhe amerikan të atashuar në shtabin e tij të përgjithshëm. Në 12 mars të vitit 1933, presidenti i Shteteve të Bashkuara Roosevelt foli drejt për së drejti me popullin amerikan nëpërmjet një fjalimi në radio të shtëpisë së bardhë. 8 ditë pas përurimit të tij, Zoti Roosevelt foli me popullin në mënyrën se si mendonte të rigjallëronte sistemin bankar të Shteteve të Bashkuara, që ishte dëmtuar rënd për shkak të kaosit ekonomik që kishte mbizotëruar në muajt e parë të rënies së madhe ekonomike. Një hap i tillë merrte një rëndësi të veçantë pasi ishte hera e parë që një president amerikan përdorte radion për të folur drejt për së drejti popullit amerikan, duke kërkuar mbështetje për politikat e tij. Franklin Roosevelt bëri betimin si presidenti 32 i Shteteve të Bashkuara në 4 mars të vitit 1933. Ai u zgjodh president kur vendi vuante nën peshën e krizës ekonomike të viteve 30. Fjalimi i tij me rastin e inaugurimit që u transmetua nëpërmjet radios në të gjithë vendin do të bëhej më pas një nga fjalimet më të famshme në botë. Ai foli për frikën e publikut si rezultat i krizës dhe u përpoq të fitonte mbështetjen e popullit amerikan. Më lejoni të shpreh bindjen time të thellë se vetmja gjë nga e cila duhet të kemi frikë është frika vetë. Paniku i papërcaktuar, i paarsyeshëm, i pajustifikuar, që paralizon përpjekjet e nevojshme për të shndruar tërheqjen në përparim. Elimi presidentit të ri me rastin e inaugurimit i dha tonin administratës së tij. I zgjedhur president, 4 herë si askush tjetër ai qëndroi në detyrë për 12 vjet. Në 12 mars të vitit 1947, presidenti amerikan Truman anonçoi doktrinën Truman në një fjalim dramatik në Kongresin amerikan. Presidenti Harry Truman kërkoi që Shtetet e Bashkuara të asistonin me ndihmë Greqinë dhe Turqinë kundër dominimit komunist në vend. Në shkurt të vitit 1947, qeveria britanike informoi Shtetet e Bashkuara se ajo nuk mund të jepte më ndihmë ekonomike ushtarake për Greqinë dhe Turqinë. Administrata amerikane e presidentit besonte se të dy këto vende ishin në kërcënimin komunist, gjë që e shtynte atë të ndërmerrte hapat rëndësishëm kundër Bashkimit Sovjetik. Në Greqi forcat majtiste po luftonin kundër qeverisë mbretërore greke që përmbarimit të luftës së dytë botërore. Në Turqi Bashkimi Sovjetik kishte pretendime për dominimin e Dardaneleve, një pikë strategjike që kontrollohej nga Deti i Zi. Deri në mesdhe, doktrina Truman ishte në fakt një deklarim i luftës së ftohtë dhe përpjekjet për përfshirjen e Greqisë dhe Turqisë në kampin perëndimor. Sipas saj Bashkimi Sovjetik ishte në qendër të gjitha aktivitetit komunist botërore. Komunizmi mund të ndërhynte në sulme nga jashtë ose subvencione të brendshme në këto vende dhe Shtetet e Bashkuara duhet u siguronte asistencë ekonomike ushtarake vendeve të mosipërme për t'i shpëtuar nga invazioni komunist. Më 12 mars të vitit 1938, në luftën e dytë botërore, Gjermania aneksoi Austrinë, që në fillim të vitit 1938 nazistët austriak komplotuan për të dytën herë në 4 vjet kundër qeverisë austriake për të bashkuar vendin me Gjermaninë. Kancelari austriak, pasi u vu në dieni të komplotit, takoi liderin nazist Hitlerin, duke shpresuar më kot që të ruhej pavarësia e Austrisë me kusht që shumë figura naziste të bëheshin pjesë e kabinetit qeveritar. Më 9 mars, Sushnik kërkoi një plebishit që do të përcaktonte aneksimin apo jo. Para se plebishiti të votohej, ai u dorëzua para presionit të Hitlerit dhe dha dorëheqje më 11 mars. Në fjalën e dorëheqjes i ndodhur në presion nazist. Ai kërkoi që të mos bëhej ndonjë rezistencë kundër avancimit të trupave gjermane në Austri. Të nesërme më 12 mars, Hitleri shoqëroi trupat gjermane në Austri, ku turmat entuziaste pritën atë. Hitleri caktoi një qeveri të re naziste dhe më 13 mars u proklamua bashkimi. Austria u shndrua në një shtet federal brenda Gjermanisë deri në fund të luftës së dytë botërore, kur forcat e aleatëve deklaruan bashkimin të pavlefshëm dhe rikthyen një Austri të pavarur.
Keni ndjekur rubrikën e kalendarit historik, ndërsa në këtë moment do të ndalemi tek një zhvillim nga aktualiteti. Në fakt, rreth 2 vite ose pak më shumë më parë në raportin e Dick Martin, u akuzuan krerë të lartë të politikës së Kosovës për trafikim organesh njerëzore. Në lidhje me këtë trafik, prokurori i kësaj çështje Williamson ka shprehur dhe njëherë vendosshmërinë e tij për hetime të paanshme dhe të pavarura. Prokurori i ekipit hetues të Eulexit, John Clint Williamson, i cili punon në hetimin e akuzave për trafikimin e organeve në Kosovë, dhe shefi i Eulexit janë takuar me zëvendës kryeministrin e Kosovës, Ajredin Kuçi, si dhe me ministrin e punëve të brendshme, Bajram Recepi. Williamson ka shprehur vendosshmërinë e tij për hetime të paanshme dhe të pavarura, të cilat do të zbulojnë të vërtetën e akuzave që përmban raporti i Këshillit të Evropës. Zëdhënësi i tij Sousa ka theksuar se mandati i ekipit hetues të Eulexit është që të hetojë dhe nëse vërtetohen akuzat, të ndjek penalisht individet që janë përgjegjës për krimet e pretenduara në raportin e Dick Martinit. Williamson ka thënë se është në dieni për spekulimet për të ardhmen e ekipit hetues. Megjithatë, ai ka vënë duke se puna hetimore vazhdon ende dhe se është herë të paregjykohet rezultati. Ministri i Drejtësisë nga ana e tij, Ajredin Kuçi, ka thënë se pas takimit se qeveria është e interesuar që të ndihmojë drejtësinë dhe të vërtetën si dhe të bashkëpunojë me partnerët ndërkombëtar, gjithnjë duke respektuar juridiksionin e vendit, por edhe duke ruajtur, siç ka thënë ai, imazhin e luftës së drejtë. Gjatë qëndrimit në Prishtinë, Williamson ka takuar edhe përfaqësuesin special të UNMIK-ut Farid Zari, përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian Samuel Zhbogar dhe shefin Eulexit Bernard Borchard. Për ndryshe në Kosovë, po diskutohet për reformimin e një tribunali ndërkombëtar për Kosovën pas 14 qershorit, ku edhe pritet transformimi misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit Eulex. Një tribunal i tillë me prokuror dhe gjykatës ndërkombëtar është meseli jashtë Kosovës, do të merrte përsipër hartimin e krimeve të luftës në periudhën 1998-1999. Si dhe hetimin e krimeve të supozuara politike, kërcënime, si dhe vrasjeve të dëshmitarve gjatë periudhës 2000-2001. Amerikani John Clint Williamson është emëruar krye prokurori ekipit hetues të Eulexit në gusht të vitit 2011. Vitin e kaluar ai ka thënë se prej që hetimet për trafikimin e organeve në Kosovë të përfundojnë deri në fund të vitit 2014, pra deri në fund të këti viti pritet që t'jepen edhe rezultatet më të fundit në lidhje me akuzat e hedhura nga Dick Martin në lidhje me akuzën e tij prandaj zyrtarëve të lartë të Kosovës për trafikim organesh. Me këtë informacion, pra ka qenë ky informacioni i fundit në fakt dhe shënon mbylljen e Info Morning për ditën e sotme. Do t'ju lë takim nesër në të njëjtën orë, ndërkohë që vetëm pas pak do të keni mundësinë të jeni me Stelen dhe Klevisin në One Morning. Bashkë do të ndajemi këtu, miropafshim.